Bismillahirrahmanirrahim. Sa herë që ulemi në një park, duhet të qojmë në përmend fjallën e pejgamberit alayhi salatu wasalam që thoshte, mbrojeni token sepse ajo është nana e juaj. Madje thot, se toka do të lajmërohej në ditën e gjykimit për çdo vepër që keni bami si përfaqen e saj. Prandaj, le ta ketë frikë Allahun ai që vepron keq, dhe le ta falenderoj Allahun ai që vepron mirë. Të dashurit e mi, tek ne në Islam ka një rregull të artë, të cilin e thoshte pejgamberi alayhi salatu wasalam këtu e 15 shekuj më përpara. Nëse është duke u bë kiameti dhe në dorën e ndonjërit për ju shka një fidan, le ta mbjell atë. Allahu Ekber. A kujdesemi ne për gjelbrimin në ambienteve tona? A kujdesemi ne për të mbjell një pemë, për të cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam thoshte që nëse jeni duke luftuar, mos i pritni pemët. Madje thoshte, mos i prisni pemët sepse ato janë mburoj për kafshët në ditët e thata. La ilaha illallah. Madje pejgamberi alayhi salatu wasalam ka porosit shumë e shumë sahabët dhe të gjithë ne që të kujdesemi për ambientin, për ekologjin, për pastërtin, për regullin, për gjelbrimin. E pa një ditë sahabion e dashtur Sa'd ibn Abi Waqqas duke marr abdes. Ashtu si që shpesh në njeni për njësh merë abdes duke e tepru me ujin, duke e përplas për fytyrë, duke mos pyet se a e ka hap rubinetin maksimalisht apo po përkujdeset për ujin dhe i tha, çfar është ky shpërdorim? I tha Hazreti Saadi, i tha ja Rasulullah, edhe në abdes, tha edhe nëse je në një lumë të rjedhshëm, Allahu Ekber. Pra shikoni se si pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka nxitë që të përkujdesemi për tokën, për gjelbrimin, për ujin. Pejgamberi alayhi salatu wasalam madje ka thënë se Allahu do t'ju shpërblej për çdo të mirë që bani në lidhje me çdo krijesë, me çdo krijesë të gjallë. Pra edhe për t'i dhënë një zogu, një farë të vogël, do shpërblehesh tek Zoti, jo, do të jetë sadaka për ty. Madje pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë se një zog i cili vritet padrejtisht do të pyes në ditën e gjykimit, do të kërkojë llogari sepse u vra. Pra, është një tërheqje vëmendje të dashurit të mi për të përkujdes për ambientet tona, për të mos i nyë ato, për të mos qenë neglizhues ndaj gjelbrimit, ndaj pastërtisë, për të qenë të vëmendshëm, të disiplinuar, për të edukuar fëmijët tan, për ta dashur natyrën, për ta respektuar natyrën, për të mbjell një pemë këtu, për të mbjell një lule atje, për të pastruar ambientet e shtëpive tona. A nuk e keni dëgjuar pejgamberin alayhi salatu wasalam që thoshte? Pastrojini oborët e shtëpive tuaja, pastrojini oborët e shtëpive tuaja. Dhe më kujtohet këtu nënbabja, rahmet past, e cila e pastronte jo vetëm oborin e shtëpisë, por dilte dhe hidhte ujë edhe jashtë në rrugë, pra pastronte edhe rrugën përtej derës së shtëpisë. La ilaha illallah. Kemi nevojë sot të dashurit e mi, që teksa ulemi në një ambient të gjelbërt, ta falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për këtë mirësi të madhe dhe të bëhemi kontribues në komunitet për të rujt gjelbrimin, për të rujt natyren, për të rujt ekologjin, për të rujt krijesat e Zotit dhe për të mos u bë dëmtor. Allahu ju dasht.